Vllaznia kërkon kualifikimin në turin gjysmëfinal të Kupës së Shqipërisë, pasi ka fituar ndeshjen e parë çerkfinale në Shkodër me rezultatin 3-1, ku çeblut janë optimistë se në ndeshjen e kthimit që zhvillohet nesër në kryeqytet, do të firmosin kualifikimin. Ndryshe nga prakndeshjet e tjera, në konferencën e sotme për shtyp nuk ishte i pranishëm trajneri i parë Mirel Josa, por kolegu i tij, Vjorisin Sinani, së bashku me portierin Kris Siçari. Dinë se kanë një ndeshje të vështirë, kanë fituar 3-1 ndeshjen e parë, kanë bën një hap mirë, por është edhe një hap tjetër më hëllë për me kalur në gjysmëfinale. Qunët janë të mobilizum, janë shërbim mirë. E dinë që kena të bëjmë me një kundërshtar fort, por jam i bindur që do ta kalojmë me sukses. I pyetur për mesfushorin sulmues Esat Mala, krahas keqardhjes së dëmtimit, Sinani vuri në duke mungesën e madhe që do të ndjejë skuadra për të. Shumë do ta ngjen, pasi jam i bindur që dy fjalë deshta më thon shumë më mbane që më pyete. Kena humbur për disa javë një lojtar që ka dhënë shpirtin çysh ditën e parë që ka ardhur, ka dhënë shpirtin për Vllaznin. Unë uroj si sa më pak javë. Besoj edhe uroj që të kthehet mas 4-5 javë. Është një djalë pozitiv në çdo aspekt, si në fushë, me 100% e tij, ka dhënë zemrën dhe çdo gjë për Vllaznin, sikurse është një djalë i shkëlqyer edhe në llomat e shëndetshme. Kështu që besoj që është një minus i madh për Vllaznin, por Vllaznia ka shumë lojtarë në organik dhe besoj që ata që do të lozin vend marës do të justifikojnë besimin. Ndryshe nga opinionet mediatike që Latifi mund të jetë në fushë në sfidën me Partizanin, Sinani konfirmoi të kundërtën, duke pohuar se ai nuk do të jetë pjesë e skuadrës duke vijuar dënimin e marrë nga klubi. Ndërkohë për portierin Kris Siçari, aktivizimi me sukses në ndeshjet e kupës i kanë shërbyer atij për rritjen e formës sportive. Unë përpiqem që të jap maksimumin tem në çdo mundësi që më jepet. Po ashtu edhe në gjatë seancave stërvitore kam tregu seriozitet dhe përqendrim, kështu që është në dorën e stafit dhe unë do të bëj më të mirën sa herë që të më jepet mundësia. Sa i takon ndeshjes së dytë çerkfinale ndaj Partizanit, Çari beson shumë në kualifikimin e Vllaznisë. Normal rezultati na favorizon ne sepse kemi bën një ndeshje shumë mirë në Shkodër, ku kemi fituar 3-1. Po kjo s'do të thotë që ka marru, sepse është edhe një 90 minutë tjetër dhe duhet jena sa më vigjilën dhe sa më përqendrum. Ndeshja e dytë çerkfinale e Kupës së Shqipërisë Partizani-Vllaznia do të luhet nesër në stadiumin Partizani duke filluar nga ora 17:00.